Gjesti kur ka hyrë në këtë Big Brother, në Big Brother Shqipëria, ka qenë një tendencë e Gjestit për të përdorur këtë kartën e patriotizmit dhe duke futur indicie që ne shqiptarët e Shqipërisë nuk i duam shqiptarët e Kosovës dhe Gjesti e ka përdorur. Domethënë, kemi akuzuar Laertin jo patriote dhe mos e përdor kartën e patriotizmit, ka qenë Gjesti që i ka hedhur pak benzinë zjarrit në këtë gjë. E ka përdorur me shumë banorë, kundra Xhibanit, kundra Jozit, dëgjo, nëse banorët nuk kanë dashur Gjestin, nuk kanë dashur Gjestin si individ, po jo se Gjesti është nga Kosova dhe Gjesti nuk mund të përfaqësojë Kosovën. Nëse nuk më duan mua, nuk më duan mua si Olt, po jo se unë përfaqësoj kombin shqiptar. E kupton? Domethënë këto ndasitë nuk janë nuk po bë janë bërë qëllimisht nga Gjesti për t'u viktimizuar dhe për të ngritur shqiptarët e Kosovës që të votojnë pro Gjestit dhe për t'i dhënë një indicie shiko se shqiptarët e Shqipërisë nuk të duan. Kjo bie poshtë.